إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allah në falëndëroj nga i falë dhe ndim kërkoj, dëshmëj se nuk i takon adhurimi as kujt me drejt përveç Allahut, dhe si Muhamedi është rob i dërguar i tij, paqja dhe mëshira Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij, dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e kiametit. Allahu e dërgoi Muhamedin si pejgamber dhe e dërgoi me mesazhin e tij. Qëllimi i mesazhit të tij dhe dërgimit të tij ishte që të nxjerrë njerëzit nga errësira për në dritë. Allahu i dha atij edhe shok që ishin krahu i ti, ishin përkrahja e ti në çdo gjendje dhe situatë dhe vështirësi. Derisa këta shok të ti e merituan epitetin më të mirët e këti ummeti që ka ndolë ndonjëherë. Ky brez ishte brezi i radhë, ishte brezi i veçantë. Allah Subhanehu në librin e ti i lavdoi dhe i përshkroi se i do ata dhe se ata e duan Allah Subhanehu. Edhat në shumë vende në librin e tij, ndër ato ajete Allahu thot: "Was-sabiqun al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar", thot se i përket besimtarëve të parë, ansarëve dhe muhajirëve. Ansarët janë banorët e Medinës, kurse muhajir kanë qenë banorët e Mekës që emigruan për në Medinë. Thot Allahu se i përket besimtarëve të parë, ansarëve dhe muhajirëve, Allahu është i kënaqur me ta. Me një ajet tjetër Allahu thot: Lekad radiallahu anil mu'minine idh ju baji une ke tahte shëgjera, fa alime ma fi kulubihim, fa enzele sekinet alihim, wa e thabehum fethen karibe. Allahu thot që, Allahu është i knaqër me ta besimtar, kur ta dhanë ty besatimin o Muhammed, edhe tu betuan për besnikri, në njën e pemës, a jedin të mirë se qëfar kanë ata në zemrat e tyre, dhe kështu Allahu u dha qëtësi dhe Allahu ish problemi një fitore të afrët. Këta ishin shokët e Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që ishin brezi më i mirë, njerëzit më të mirë, krahu më i mirë që e ka pasur ndonjëherë një pejgamber i Allahut azza wajel dhe njerëzit më zemër të lirë. Abdullah ibn Mesudi thotë që Allahu i shikoi zemrat e robërve të vet dhe e gjeti zemrën e Muhamedit më të mirën në mesin e tyre. E zgjedhi për vetë dhe e zgjedhi që ta dërgojë mesazhin e tij me të. Pastaj i shikoi zemrat e qerrve. Dhe po që zemrat e shokve të Muhammedit janë zemrat më të mira, kështu i bëri ata që qenë ministrat e ti dhe përkrahësit e ti përsa i përket fesë Allahut azza wajel. Ata ishin brezi që e ponë Muhammedin me sytë e tyre, ishin brezi që e ponë zbriqen e Kur'anit me sytë e tyre, ata e jetuan zbriqen e Kur'anit, prandaj edhe ata dalonin nga shumë gjenerat ose dalonin nga gjitha gjeneratat, Për arsye se ai që e ka pasur me sytë e tij Muhamedit, s'ka fare dyshim që dashuria do të jetë shumë e madhe, dhe që e ka pasur zbriqen e Kur'anit me sytë e tij, do të perceptimi i tij për fenë e Allahut do të jetë edhe më ndryshe. Prandaj ata kur flisnin, fjalët e tyre ishin pak mirë po të arta, edhe kur mendonin mendimet e tyre ishin përputhje me atë që e don Allahu Azza wa Jall, dhe po ashtu argumentimi i tyre me fenë e Allahut ishte krejtësisht ndryshe siç ne sot punojmë ose veprojmë dhe argumentojmë me fenë e Allahut Azza wa Jall. Ky brez i madh, ky brez madhështor, ky brez i veçantë, ishte brez i cili u edukua në duart e pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Ishte brezi i formimit, brezi i parë i Islamit, ishin brez që kishin pas dal nga periudha e padijes, nga periudha e xahilietit. Edhe ata e njihnin mirë xahilietin, edhe e njihnin mirë sherrin. Prandaj kur ju erdhi Islami, ata nuk kishin fare dyshim që të hynë atë dhe e dinin mirë rëndësinë dhe peshën e Islamit dhe e dinin mirë çfarë do thotë e keqja dhe çfarë do thotë e mira. Jo sikurse një numër i jon sot, të cilët futemi në përsherë, largë uzimit, dhe po ashtu nuk e kuptojmë realitetin atyre që dëshiron që të na fusin në sherë, nuk adim kurthat e tyre, dhe nuk e njofme do thot fare edhe sherin e tyre. Kjo është kuptimi i asaj fjale që e tha Omeri Radiolanhu, që nuk e njef Islamin, aj që nuk e njef gjahilietin, qëllimi i Omerit nuk ka qenë që ti pasi që ke hyjë në Islam,
ose pasi që ti je musliman, të kthesh në periudhën e xhahiljetit dhe ta përjetosh atë. Jo, parasysh se nëse ti kthesh në periudhën e xhahiljetit, ke për me shkatru vetën tënde. Mirë po, Omeri ta ka bërë qartë me dije, se nuk ka mundësi që të mësohet khairi, nëse nuk e mëson edhe sherrin. E nëse Allah nuk ta ka mundësu që ndonjëherë ta përjetosh atë, atëherë mësoj prej Kur'anit dhe Sunetit, sepse ata e ke khairin, edhe kundërta e saj është sherri dhe largoju prej saj. Kurse ata që kanë qenë në atë periudhë të ignorancës, në atë periudhë të padijes, ata e kanë ditë mirë çfarë do thotë sherri dhe çfarë do thotë khairi, dhe kur ju erdhe Islami u kapën për të edhe nuk e lëshuan më, parasysh se e dinin shumë mirë se braktisja e tij çfarë do thotë dhe ku ka për mi çu ata. E kjo shoqëri dhe ky brez madhështor, ky brez i cili mes nesh dhe mes atyre ka dallime të mëdha, dallime në distancë, si dhe dallime në vepra, mirë për kjo neve nuk na pengon që ne të njihemi me ata, dhe poshtë nuk na pengon që ne të mësojmë pikat e fuqisë sepse ata u bën të tillë, dhe pse Allah i ngriti deri në atë gradë, dhe pse ata e bartën këtë amanet, dhe se Allah ishte i kënaqur me ta, dhe ata ishin të kënaqur me Allahun Azza wa Jall. Kur zbriti fjala e Allahut innamal mu'minuna ikhwa, se besimtarët ose muslimant janë vallëzër, vëlla i njëri qetrit. Këta, ky brez i artë e përjetuan këtë vllazëri dhe jetuan këtë vllazëri. Pavarësisht do thotë që kishin mosmarrveshje në mes fiseve, kishin mosmarrveshje në mes atyre do thotë shteteve që ishin afër njëri me qetrit. Kishin dallime në raca, kishin dallime do thotë në ngjyra, kishin dallime në kombe, prapse prap të gjithë jetuan bashkërisht në Medinë, nuk kishin problem njëri me qetrin për sa i përket kësaj çështje. Ata ishin vëllezër që duheshin për hir të Allahut Azza wa Jall. E do thotë që ata në fillim kur erdhën muhaxhirët në Medinë, ua prezantuan çdo gjë që kishin ensar, shtëpitë të tyre, pasuritë të tyre, fushat të tyre, çdo gjë, vetëm se për hir të Allahut Azza wa Jall. E thonte Abraman ibn Aufi, thonte se kur shkuam në Medinë, pejgamberi Allahut vallazëroi mes meje dhe mes Sad ibn Rabia, edhe më tha Sad, o Abdulrahman, tha i kam, tha po e dojmë, tha pasurin, sepse kam shumë pasuri, tha jam nga ensart më së shumti me pasuri, tha gjysmën potap, dhe potap kët edhe kët. Abdulrahman ibn Aufi tha jo, më trego se ku është tregu që të shkoj që të punoj, dhe kështu tha të bëj tregti dhe të fitoj dinarin edhe dirhemin tem. Sahabët, ky brez madhështor, ishin ata që kujdeseshin për njëri qetrin, e vizitonin njëri qetrin, e drejtonin njëri qetrin. Ata ishin që flionin në rrugën e Allahut Azza wa Jall. Kur pejgamberi Allahut Azza wa Jall kishte nevojë diçka për ta, ata ngriteshin të gjithë që t'i ndihmojnë atij. Nuk ishte person në mesin e tyre që kur pejgamberi Allahut vinte, ata vetëm se ndonjëri nga ata do të rrinte kurse qertë të ngriteshin, jo. Të gjithë kishin dëshirë që qenë krahu i tij dhe të jenë ata që do t'i dalin për para dhe do t'i ndihmojnë ati. E kur pejgamberi Allahut e vendosën që ku do të ndërtohet xhamia, ata u ngritën të gjithë edhe filluan që ta ndërtojnë xhamin. Qerpiç pas qerpiçi filluan që ta ndërtojnë xhamin e pejgamberit Allahut Azza wa Jall. Edhe asnjëri nuk i thonte jo, pasi që ti po do me ndrej xhamin, ndreqe vet, jo. Gjithë kishin një synim, e kishin ta kënaqin Allahun dhe ta kënaqin pejgamberin e Allahut Azza wa Jall. Kur erdhi betejë e Hendekut ose betejë ditën e Ahzabit, Selman el Farisi, i cili kishte pasur prej Persis, ishte musliman, e pranoi Islamin dhe jetonte me sahabët Medinë. Selman el Farisi u dha një ide, ideja e Hendekut që ta hapi një hendek të thellë me qëllim që të ballafaqohen me armikun e tyre. Ky Hendek ishte tepër i thellë, ishte diku thuj që ka qenë 5 parakrat, diku 2 km, kurse ka qenë i gjërë diku 5-6 metra, kurse i thellë ka qenë 3-4 metra. Kjo për neve sot nuk është problem, për arsye se kemi mjete dhe makina të ndryshme të gropimit, kurse në atë periudhë nuk kanë pas. Edhe shtoja asaj që kanë qenë të uritur derisa përshkruhet që pejgamberi Allahut Azza wa Jall nuk ka pas ushqim të haje me dit, edhe kështu kishte pas marë gurti, kishte pas vëndu në barkun e ti, dhe kështu punonin edhe e arritën që ta gropojnë, dhe ta nxjerrin dheun, dhe kush ka qenë Medinë e di shumë mirë, se çfarë tokë ka atje, se sa eron që është, e kanë gropu për 7-10 dit, edhe pastaj do thotë që ka qenë një ide cila ka dolë më vonë, ka rezultu me sukses. Kur ata e ndërtuan xhamin, xhamin e bën që qëtë vend i ibadetit, dhe e bën që qëtë vend strejnë për fukarat edhe të ngratë. Ata vinin me ushim,
edhe ju jepni do thot të mjerve dhe të ngratve që jetoni në xhami dhe vini nga vende të ndryshme ushim edhe pije. E bën xhamin që qetë vend i mësimit edhe mësimdhënjes edhe marrjes së dijes, edhe po ashtu i pritnin edhe delegacionit. Ata i ndihmonin njëri tjetrit me pasuri dhe këtë nuk e kishin problem, derisa u çuditën muhaxhirët kur shkuan në Medinë kur e pan se si ensar i pritën ata dhe si ndihmuan ata, i than pejgamberit Allahu qe rasulullah. Tha ne tha nuk kemi pa ende një popull të tillë që edhe ai cili ka shumë, edhe ai cili ka pak, gjithë na ndihmojnë. Ai cili ka pas shumë ju ka dhënë pak më tepër ose ju ka dhënë pasuri. Ai cili nuk ka pas ju ka dhënë ai sa ka pas mundësi, por ka qenë krahu i tyre në çdo aspekt. Derisa i than ja rasulullah, po kemi frikë që do të na marrin të gjitha shpërblimet tona dhe do të shkojnë, do thotë edhe shpërblimin e emigrimit ton që e bëm prej Mekës për Medinë. Pejgamberi Allahut ju tha, jo, do thotë që ata do ta morin shpërblimin e vet dhe ju keni me marr shpërblimin e ibadetit tuaj, mirë po tha përderisa ju lutni Allahut për ta dhe i falenderoni për bamirësinë që ata u bën juve. Do thotë që duat e juaja që i bani ju për ta, bamirësinë e tyre do thotë Allahu do ta shpërblej dhe ka premja u kthy atyre. Kur shkonte ndokush musafir tek pejgamberi Allahut azza wajel dhe nuk kishte pejgamberi Allahut se çfarë t'i jape, para mendoni. Ka qenë pejgamberi Allahut, ka qenë udhëheqësi muslim, prisi muslimanëve. Ka qenë do thotë personi i cili ka pas mundësi ta posedojë çdo gjë. Ka ardhur musafir, i ka pyet gratë vetë, ka thonë nuk kemi kur gjon përveç e ujë. Nuk ka pas kur gjo hiq. Edhe shaka bosh ngrit njëri prej sobë dhe e ka marr. I ka thonë unë e marr te shtëpia ime rasulullah. Edhe kur e ka marr te shtëpia, e ka marr e ka çuar te shtëpia, i ka thonë gruajs vet, a ka diçka buk? Ka thonë nuk ka kur gjo përveç se atë që ka mbet për fëmit. Do thotë që për fëmit e ngalon nëse ngriten, siç është do thotë adeti i fëmijëve që të ngriten edhe her pasherët kërkojnë buk, e kemi lënë veç për fëmit. I thot gruas së vet, thot fike, thot atë fenerin, thot fëmit nëse kërkojnë buk, thot shtini në gjumë, edhe thot përgatitja bukën musafirit. E merë musafirin, e fut në shtëpi, i je bukë, kurse pastaj afrot gruja ti tek feneri, bëhet kince po e regulon diçka edhe e fik atë, edhe pastaj ulen ata dy, kince po han ushim, e realitet ata nuk kishin çfarë të hanë, se ushimin që kishin ua i adhan musafirit, edhe kështu ran për me fletë të dytë, ran për me fletën, të uritur e të nesmën saba, pejgamberi Allahu tha që Allahu qeshi me juve për veprën ju që e bët në ju veprën që e bët në mbrëmje. Do thot që pejgamberi Allahu që bëri me dije që Allahu është qesh dhe Allahu ka qenë i kënaqur me ta për shak veprës që e kanë bërë, sepse vetëm se musafiri mos t'i shofe që nuk kanë shame hongër, e kanë lënë ushimin për musafirin, ata kanë vepru një gjë të tillë, e atëherë thot Allahu thot e zbriti ajetin wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Thot se ata thot i japin ose duan që të i bëjnë mirë mërgjimtarve edhe sesa vetës, edhe nëse ata kanë nevojë më shumë për veten sesa që kanë pas nevojë për qetë. Kur gratë ju tha pejgamberi Allahu që çapin sadaka dhe ju tha që jepni sadaka sepse numri më i madh i banorëve të xhenemit jeni ju, atëre pejgamberi Allahut, atëre gratë u ngritën edhe dhanë arin që e kishin në pronën e tyre dhe e hedhnin krejt në petkun e biladit që e kishte dhe u munduan që qapin sadaka dhe ta kënaqin kështu Zotin e tyre. Kur Allah e zbriti ajetin e hijabit, ajetin e mbulesës, nuk kishte tek ata, tek gratë e tyre, si te burra dhe te gratë, sepse gratë janë i pasojnë burrat. E burrat nëse kanë qenë të fortë dhe gratë padyshim që kanë qenë të fortë. E do thotë që kur Allah e zbriti ajetin i gjopit, tek ata nuk ka pos jo të mendoj, jo të tashof, jo pom kështu dhe kështu, ja. Ka zbrit, me njëherë do thot, e kanë marë, e kanë zhenë vepra. Allah zhë gjelë thot, wal jedrib ne bi khumuri hin në ala gjuju bihin. Ka thonë Allahu që leti mbulojnë kaharolët me mbulesat e kokës e tyre, me njëherë, nuk kanë pas mbulesa, se nuk ka qenë qëshri e mësuar me mbulesa, nuk ka pas deri atëri mbulesa, nuk ka qenë e detyruish me mbulesa. Edhe pastaj petkun që e kishin e mon, e murën, e ndonë gjithë për gjyqë dhe e vënduan bi kokat e tyre, edhe kështu e hedhën bi kaharolët e tyre. Kur Allah zhë gjelë e zbriti ndalesën e alkoholit, dhe tha fehel entum mund të hun, tha ju tha apo e ndërpritni, apo ndalni, atëherë than, o Zot, ne e përfunduam, o Zot, ne i lam fund krejt alkoolin që e kishin në dorën e tyre dhe krejt alkoolin që e kishin në shtëpitë e tyre, e derdhën derisa thuhet që edhe rrugët e Medinës u dehën nga alkoholi që e derdhën në atë periudhë. Ata gëzoheshin kur pendoheshte ndonjërin, një vëlla i tyre, nëse kishte pas bën një gjuna, edhe nëse pejgamberi Allahut i thonte atyre që ta bojkotojnë për të mirën e tij,
Qëllimi ishte për edukim, si që ishte rasti Kab ibn Ubej, ata e bojkotuan deri sa nuk i folte as gruaja e ti. Do thot urdhëri pejgamberit Allah, ta kënaqin Allah dhe pejgamberin e ti. E në këtë rast, kur i erdhi pendimi, ata u gëzuan tepër deri sa nxitoni njëri me qetrin, sepse ja doni njëri qetrit mirën, edhe nxitoni njëri qetrin që të shkojnë edhe ta përgëzojnë Kabin se Allah zbritja jete që ta pranoj pendimin tan. E atëherë njëri shkoj dhe i tha, o Kab, përgëzoj, se Allah ta fali, o Kab, përgëzoj, qetëri shkoj prej në malë bërtit edhe i thonte, o Kab, Allah ta pranoj pendimin tan. E do thot që kjo shoqëri ishte shoqëri e cila përkujdeser për çështje të tilla, dhe ishte shoqëri që përkujdeser për mësim dhe përkujdeser për marrjen e diturisë, jo sikur se ne sot, të cilët diturinë e kemi braktisë, dhe dituria jon ka mbet vetëm se rrjetet sociale. Tan ditën i shohmi triton, as nuk mësojnë, as nuk punojnë, tan ditën telefon, tan ditën do thot merren me çështje të kota, tan ditën do thot e japin mundin e tyre, atë fuqinë e tyre në çështje të kota, edhe në fund kur ishte çfarë brezi kemi prit, brez të harit asnjëherë kur. Këta persona i kanë bashku mes të mirave të dunjës dhe të ahiretit. Cekët për Omerin radiollahu, që nuk kishte mundësi që të shkoj për çdo ditë marrë dije, e bën me shokun e tij. Unë një ditë të punoj në fush, pastaj të nesër më shkoj të marr dije. Ti nesër punon fush, pas nesër ti shkon merr dije. Edhe kështu Omeri, shkon të merrte dije, kurse ditën tjetër punon të në fush. Sot gjitha i ke, mundësi gjitha i ke dhe nuk e banë. Problemi ku është? Problemi se ne kemi problem me nefsin ton, kemi problem me epshin ton. Do thotë që japim për parësi epshit, para dijes edhe para veprës. Pasa nikët e tyre, e epshin pasurin matë mirë që e kishin. Si shkallë transmitim për Ebu Talha, i cili e dhuroi kopshin e ti që e kishte matë mirë, e dhuroi për Allahun dhe pejgamberin e ti. Kurse Ebu Dahda, thuhet që e shpenzoi një kopsht i kishte 600 pallma të hurmës. A e dini çfarë do thotë 600 pallma më pas? Pasaniku më i madh. Sigur se sot më pas 600 do thotë pemë diçka që prodhon që e fryte dhe me to do thotë jeton edhe je pasanik i madh. E do thotë që ishin të tillë dhe fukarat e tyre i shku një ditë pejgamberit Allahu thënë Rasulullah. Tha dhehëb ehlu dhuthuri bilu gjur, tha Rasulullah, tha na te kalun pasanik. Ata tha po falen si kur se na, ata tha po agjerojnë si kur se na, mirë po me pasurin e tyre, tha po shkojnë haq, po shkojnë numre, jopin sadako, jopin se gjati, nas po kemi musi, shkami bo, si mi arrit ata, kjo ka qimë brenga tyre, si ti arrim pasanik në cevape jo, si ti arrim pasanik në pare, që ne sot kemi brengën më të madhe si ta arrimi shokin i cili ka pare shumë, edhe të bomë më shumë se saj. A e ka ndresh 100.000, unë e për i nati 200.000, jo. Ata ka qenë dryshe, ata 100.000 sevapë, unë i du 200.000 sevapë, kështu. E brengë atyre ka qenë kjo. E i tha, pejgamberi Allah të zgjerë, tha dëshironi që u tregoj diçka. E cila u amunëson të arrini ata, edhe që e humbët, dhe tu atë i kaloni atyre, ma që nuk ka mundësi që zëjë askush, i thanë poja Rasulullah, atër u amësoj të zbihin, do thot që pas namazit me thonë subhanallah, elhamdërila, Allahu ekber, do thot dhikri cili bëjë do thot pas namazit, kështu thot keni përmi arrit ata. E do thot që gjitha këto qeshe, dhe kështu ju ka ecë atyre, jetë e tyre, kanë qenë bashkëpunim i realti cili ka buru nga zembra e tyre. Dhe ai gjithaj bashkëpunim dhe përkujdesje, dhe ajo bamirësi, dhe ajo unitet, dhe apo ai unitet, i cili ka qenë unitet i kherit, për punë dhe për mirësi, ka arë prej zemrave të tyre dhe dashuris që e kanë posë në mes vete dhe dashuri për Allahun dhe dashuri për hir të fesë Allahut azza wa jall. E kështu, ata kanë arrit, atë që e kanë arrit dhe ne sot nuk kemi mundësi që të arrimi atë që e kanë arrit ata, sepse zemrat e tona nuk janë sinqerta dhe nuk burojnë, ose nuk burojnë ato vepra nga zemra jonë dhe nuk kemi realisht një dashuri për njëri qëtërin, si shdu që të kenë, që të kenë dy veta ose dy musliman që duhen për hit të Allahut azza wa jall. Elus Allahun që të na ban nga ata, kulu qouli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salli wa sallim ala ashrafil anbiya wal mursalin wa bat. Për këtë brez nuk dëshmojnë vetëm se besimtarët ose musliman. Për këtë brez ka fare dyshim që dëshmuan edhe të qertë brenda historisë. E cekin dhe thojnë ata që kishin pas qenë në periudhën e tyre dhe kishin pas pa me sytë e tyre. Dhe thanë për madhërimin e tyre që u abanin pejgamberin të Allahut azza wa jall. Ata thanë që njëri prej tyre që i vizitoi dhe shkoi e kishin pas dërgu si misionar deri tek pejgamberi Allahut azza wa jall, thotë nuk kam pa një popull që e madhëronin prisin e tyre sikur se që e madhëronin shokët e Muhamedit. Dhe thanë që çështja e tyre thotë ishte që kur ai i urdhëronte me diçka, ata nxitonin që ta zbatojnë urdhin e ti. Kur ai merrte avdes, ata gati që nuk vriteshin njëri me qetrin për avdesin e ti. Tha nëse ai fliste tha me diçka,
Ata tha, zëri tyre nuk dëgjojshte, nuk ishte i lartë, por zëri tyre ishte shumë i ullë, do thot kishin edep e ti kur flisnin me pejgamberin Allahut Azza wa Jalla. Dhe sytë e tyre nuk i largonin nga ai, nga dashuria e madhe dhe madhanimi i madh që e kishin për ta. Edhe tha, o popullim, tha pasha Allahun, tha nuk kam pa, tha mbret, tha ku kam shku si delegacion, tha kam qenë, tha edhe te Cezari në Rom, edhe kam qenë te Kajsarin, te Kisrën Persi, kam qenë që te Nexhashiu në Etiopi, tha pasha Allahun, tha nuk kam pa mbret, që e madhorojnë, tha paria e ti, si pris, si kur se i kam pa ashabës, shokët e Muhammedit, që e madhoronin Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. E madhërimi i ti, ishte edhe madhërim i sunetit e ti, madhërim i jetës e ti, madhërim i traditës e ti, e madhoronin urdin e ti, dhe ndalesën e ti. Ishin shoqëri që i mësonin fëmijët e tyre që të bëjnë ibadet, dhe ishin shoqëri që e kuptonin rolin se breci që do të vije pas tyre, duke qenë më i shëndosh se sa janë ata vetë. E do thotë që fëmijët e tyre i kalitnin, edhe i mësonin në ibadet. Kur agjëronin, edhe fëmijët e tyre agjëronin. Kur uriteshin, ju banin lojrat posaçme nga leska që i tumonin, edhe kështu i mashtronin derisa vinte koha e iftarit. Ata ishin njerëz sikurse ne, dhe nuk kishin dallim. Ata nuk ishin nga një planet tjetër që dallon me diçka karçineve, jo. Ata ishin njerëz sikurse ne, edhe ata gabonin sikurse ne. Mirë po dallimi mes nesh dhe mes atyre është që ata kur gabonin ktheheshin më një herë tek Allahu dhe i pendoheshin Allahut Azza wa Jalla, dhe ata nuk debatonin në të kotën, po e pranonin të vërtetën dhe i bindeshin asaj. E ata do thot, kjo ishte shkaku sepse ata u dalluan, dhe pse u bën brezi i veçantë, dhe pse u bën umeti më i mirë, siç e thek Allahu kuntum khaira ummetin ukhrijat linnas, thot ju jeni umeti më i mirë, ju jeni do thot shoqëria më e mirë që keni dalë ndonjëherë, te murune bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, thot se ju thirrni të mirë dhe ndaloni nga e keqja, wa tu'minune billah, dhe ju i besoni Allahu, do thot që thonë komentatorët e Kur'anit që kjo ka qenë e veçantë për sahabët, disa thonë që kjo vlen do të thotë për umetin në tërsi. E ata persona për një hadith shkonin një muaj e kërkonin. Ti sot hadithin e ke parasyve, mirë po nuk e shikon. Parasysh se je nxën me telefon, parasysh se je nxën me Facebook, je nxën do të thotë me harome, je nxën do të thotë me gjërat kota, edhe nuk të intereson fare. Xhabiri për një hadith shkoi një muaj. Ti sot i ke gjitha, i ke të mirat, nxetin, ftoftin, kreti i ke shtëpi. Mirë po fare nuk të intereson që të mësosh nga feja Allahut Azza wa Jalla, ose në përgjithësi të marrish dije. E ata persona, e ose ata ai brez, e kuptuan shumë mirë se për çështjen e fes e kanë borç edhe burri, edhe gruaja, edhe fëmia, edhe i vogli, edhe i mali, e do thot kanë përgjegjësi secili për dikën, e ne çfarë kemi bërë me familjarët e ton, edhe me fëmijët e ton. E do thot që këta persona kanë qenë që janë fal natën, edhe kanë agjëruar ditën, edhe kanë qenë që e kanë barta manetin që Allahu Xhel e ka hedhë mbi supet e tyre, e do thotë që feja Allahut është madhështore dhe se ne do të pyetemi për ta me lenë Allahu, si thotë Allahu, wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun, thotë se padyshim që Kur'ani është për kujtesë për ty dhe popullin tën, e ju do të merreni në pyetje në llogari për çdo gjë që Allah neve na ka dhënë. E do thotë nëse ne dëshirojmë që të jemi sado pak në rrugë të drejtë, të marrim shembull tek Brezion, edhe pse dallimi është më i madh mes nesh dhe mes atyre, mirë po do thot ai brez me vërtet ja vlet që të lezohet dhe të mësohet dhe të mirët si irnek, si shembol, se si duhet që të hecet drejt rrugës Allahut Azza wa Jalla, dhe si duhet që të na bëje musliman më të mirë, më produktiv, jo vetëm se me emër që qeshen edhe qertë me ne, po që jemi ashtu siç i kanë marrë lakmi edhe ata qertë që kanë qenë do thot në periudhën e tyre. Elus Allah që të na ban nga ata, dhe elus Allah që të jetë i kënaqur me ne, dhe ne të jemi kënaqur me Allahun Azza wa Jalla, dhe elus Allah që të na mëshiron dhe nga gjunat të na pastron, dhe elus Allah që çdo musliman dhe muslimane të mëshiron. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat. Allah.